një punë të mirë. Po, policia bën punën e vetë konform mandatit dhe arrestimi i këtij personi pra është veprim edhe i pritshëm edhe mandator edhe bile e përshëndes policinë edhe punën që bën policia atje për operativitetin e vetë suksesshëm, më mirë me thonë për performancën shumë suksesshme dhe arrestimet kësaj natyre dhe këtyre rasteve janë të pritshme dhe gjithnjë në harmoni me mandatin që ka policia në atë pjesë të vendit në rastin konkret. E qarta, mendoni që vetëm ky person, të themi një person fizik, është të gjithë ai ose të themi personi kryesor për mbledhitë dhe gjithë ato protesta të cilat tubohen serbët e veriut të vendit tonë, apo mirë ka edhe diçka mbrapa dhe më shumë sepse veç ky person i njohur ndryshe si Luna? Po, ky person llogaritet në mesin e atyre personave të rëndësishëm në kuptimin e organizimit të trazirëve në veri dhe që një mënyrë apo tjetër mbahet si udhëhecësi i këtyre grupeve paralele atje dhe megjithatë nuk është personi kryesor, persona kryesore në prapaskenj, prapavi dhe po janë ata persona kryesor në po janë persona të edhe të shërbimit inteligjent, edhe të mbrojtjes territoriale, të cilat të koordinuar mirë me Beogradin janë të instrumentalizuar si gjithnjë dhe veprojnë në koordinim shumë efikas. Ajo po shihet në teren se sa shpejt mblidhen, sa shpejt kryen operacionin, sa shpejt tërhiqen kur ka nevojë të tërhiqen ose më thon kur marrin urdhër që të tërhiqen. Pra bëhet fjalë për një ekip, për një rrjetizim shumë funksional të këtyre strukturave paralele të udhëhequra nga Beogradi, ku mesin e këtyre strukturave që janë edhe fizikisht prezente në veri, pa më dyshe se janë një numër i konsiderueshëm të zyrtarëve të BIA-s dhe zyrtarëve të tjerë të inteligjencës, të cilët në koordinim direkt me Beogradin koordinojnë aktivitetet dhe operativitetet e tyre në veri, duke sfiduar ashtu seriozisht rendin juridik dhe sigurinë dhe duke sfiduar po ashtu policinë e Kosovës dhe kvorin her pas here, që edhe kemi pas situatat në teren. E qartë, po e këthim tani tek Fatlumi, gjitha pytjet, sepse Fatlumi dhe ekipi jonë pra ja të vës ka qëndruar sot në veri gjatë ditës për të përcjellur gjitha ngjarjet, pra për të informuar